Gazetari investigativ Artan Hoxha ka deklaruar se personazhet të botës së krimit nuk e donin Altin Dumani në krye të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Sipas Hoxhës, ky detaj tregon se nuk ka lidhje me ta. Tani kush m'arriti pritshmërinë për Dumanin? Shikoja reagimin e botës së krimit. Nuk e donin, thonin inshallah nuk e vën këtë. Nga Dubai në Ekuador ishte bërë si fushat. Fakti që nuk e donin do të thotë që nuk ka pika kontakti me ta. Mund të jetojë një çështje, por dështon se nuk e provon dot, por jo se është i korruptuar. Ata që nuk donin të zgjidhej janë ata të botës së krimit. Nuk e donin dhe e thoshin haptazi. Dumani ka një avantazh tjetër, se është i frikshëm jo për ata që ka hetuar, por për ata që janë akoma në hetim e sipër, këto që kanë përduar dhe nuk janë bërë publike, duke qenë një prokuror. Tek Çezdia është me grup, tek Gërdeci e ka hapur tek krimet e rënda, tha Artan Hoxha në emisionin Opinion. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.